Cunctoria enior cosovare, leonore acube, costo pina de savente to Kosovos e sciperis. Por, duke se pëlqen dhe kalem më tepër ku në villën e saj në Brezovic, ku shkon shpesh. Edhe këtë vikend këngëtarja bukuroshe po e kalon në ajrin dhe natyrën e mrekullueshme të Brezovitës. Ajo ka prezantuar në Instagram një foto me pamje vjeshte dhe tetë romantike. Por pyetja është se me kë po shëtit dhe kalon vikend të bukur Leonora Jakupi në këtë vend.